Përshëndetje. Jemi në platformën shkollore Albas e Libër, ku të gjithë librat shkollor janë të digitalizuar. Për sot do të zhvillojmë një testim për të provuar njohuritë që keni mësuar gjatë kësaj periudhe në lëndën e gjeografisë për maturën shtetërore, duke u bazuar tek njohuritë që keni marrë në gjeografinë e klasës së 10. Atëre pyetja e parë, si përfaqja e tokës nuk ngrohet një lloj nga ekuatori në drejtim të poleve. Për shkak të, japim alternativat, formës së tokës, alternativa e parë, largësisë nga dielli, lëvizjes së tokës rreth boshtë të saj, apo shpërndarjes së deteve dhe oqeaneve. Kush është alternativa e saktë? Besoj ju e qarkuat që është forma e tokës. Pra, si përfaqja e tokës nuk ngrohet një lloj nga ekuatori në drejtim të poleve për shkak të formës sferike që ajo ka. Kalojmë tek pyetja e dytë. Në sipërfaqen e tokës, nxehtësia ka karakter zonal. Nga kush? Nga forma e tokës, alternativa e parë, lëvizjes së tokës, lëvizjes së masave ajrore, largësisë nga dielli. Përsëri, alternativa e saktë është për shkak të formës sferike që ka toka. Shkojmë tek pyetja e tretë. Erat globale, rrymat oqeanike, pësojnë një shmangë djathtas për hemisferën veriore dhe majtas për hemisferën jugore për shkak të relievit të kontinenteve, të forcës tërheqëse të tokës, të lëvizjes së tokës rreth vetes apo lëvizjes së tokës rreth diellit. Alternativa e saktë është lëvizjes pra rrotullimit të tokës rreth vetes, që ne e thamë edhe tek përsëritja. Pra rrotullimi i tokës rreth vetes është alternativa e saktë, ku trupat pësojnë një shmangë djathtas për hemisferën veriore dhe majtas për hemisferën jugore, për rastin që kemi erat globale, rrymat oqeanike, por dhe dukuri të tjera. Pyetja tjetër. Në meridianin 40 gradë me gjatësi gjeografike lindore, koha lokale është 12 orë. Sa është koha lokale në meridianin me gjatësi gjeografike perëndimore 20 gradë? Shikojmë. Kemi meridianin që është në hemisferën lindore dhe në meridianin që është në hemisferën perëndimore. Shikojmë alternativat. 6 është ora lokale? 6 orë? 8 është 14 apo është 16. Atëre, kush është përgjigja e saktë në këtë rast? Është 8. Kujtoni se si gjenë ndryshimi duke e marë parasysh kur është gjatësi gjeografike lindore dhe kur është gjatësi gjeografike përëndimore. Shkojmë të pyetja tjetër. Toka për 4 minuta rrotullohet 1 gradë. Pra 1 gradë toka i përshkon për 4 minuta. Sa gradë rrotullohet toka? Po për 60 minuta. Sa gradë rrotullohet toka? Atëre shikojmë, 5 grad, 7 grad, 9 grad, apo 15 grad. Kush është alternativa e sakt? Është 15 grad. Pra alternativa e sakt është 15 grad. Toka, për 60 minuta, përshkon 15 grad. Vazhdojmë tek alternativa tjetër. Më 21 mars, ekuinoksi pranverës, pra, rrezet e diellit bien pingul. Ku? Në ekuator, bien pingul në tropikun e veriut, bien pingul në tropikun e jugut, apo në rrethin polar të veriut. Kush është alternativa e saktë? Është në ekuator. Pra, në ekuator, më 21 mars, rrezet e diellit bien pingul në këtë gjë që ndodhë dhe ekuinoksi pranverës. Vazhdojmë tek pyetja tjetër. Më 22 qershor, në paralelin 66 gradë 30 minuta, gjerësi gjeografike jugore, dita zgjat. 6-tor, 9-tor, 12-tor, apo nuk ka fare ditë? Kush është alternativa e saktë? Nuk ka fare ditë. Më 22 qershor nuk ka fare ditë, sepse dielli, pra për hemisferën jugore, sepse rrezet e diellit bien pingull në tropikun e veriut.
Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Reliefi është një element gjeografik. Në harta topografike, ai paraqitet me anë të metodave të izolinjave në një hartë topografike. Atëherë kush janë? Me anë të izobateve? E paraqisim me anë të izobareve? Me anë të izohipsave? Apo me anë të izohietave? Që janë të gjitha metodat e izolinjave për të paraqitur dukurit në hartat. Por në hartat topografike, kush është alternativa e saktë në këtë rast? Me anë të izohipsave. Ne mund të paraqisim në një hartë topografike, pra, me anë të izohipsave relievin. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Ndryshimi i vendit të lindjes dhe perëndimit të diellit në horizont ndodh për shkak të formës së tokës, të lëvizjes së tokës rreth diellit, të lëvizjes së tokës rreth boshtë të saj, apo ndryshimit të distancës tokë-diell. Kush është përgjigjja saktë? Për shkak të lëvizjes së tokës rreth diellit. Jo vetëm ndryshonte vendi i lindjes pa i perëndimit të diellit, që u formonin dhe stinët, por ndryshonte dhe kozgjatja e ditës dhe e natës, që është një pasojë e qarkullimit të tokës pra rreth diellit. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Në zonat polare, dallojmë një stin, katër stin, nuk ka stin, apo dy stin. Atëre, në zonat polare, përgjigja e saktë, pra alternativa e saktë është dy stin. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Projeksionet cilindrike përdoren më tepër për të paraqitur në harta territore që shtrihen në cilat gjërsi. Atëre kemi në gjërsit polare, në gjërsit mesatare, në gjërsit ekuatoriale, apo subtropikale. Kush është alternativa e saktë? Kur bëhet fjalë për projeksionet cilindrike, ne kemi dhe projekcion azimutale, kemi dhe projekcion konik dhe projekcion cilindrik. Atëre, për çfarë përdoret projeksioni cilindrik? Kë gjërsi, kë territore duam të shikojmë, që shtrihen në gjërsit polare, mesatare, ekuatoriale apo subtropikale? Përgjigja e saktë kush është? Atëre, përgjigja e saktë për projeksionin cilindrik në këtë rast është që duam të shikojmë gjërsit ekuatoriale. Pra, për të parë më mirë vendet, rajonet për bërë studime në gjërsit ekuatoriale, përdorim projeksionin cilindrik. Në hartë, sipërfaqja e tokës paraqitet e deformuar, e shformuar, atëre e pashformuar, shformuem vetëm paralelët, dhe alternativa tjetër është shformuem vetëm meridianët. Kush është alternativa e saktë në këtë rast? Alternativa e saktë është që në sipërfaqen e tokës paraqitet pra e shformuar. Ndryshe se si paraqitet në glob, kurse në hartë sipërfaqja e tokës paraqet deformime, pra është e shformuar. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Atëre pyetja tjetër është shkaku kryesor pse rrezatimi diellor shpërndahet në sipërfaqen e tokës në mënyrë jo të barabartë është alternativa e parë, forma sferike e tokës, ndryshimi i distancës tokë-diell, lëvizja e tokës rreth boshtit, lëvizjet horizontale të ajrit, dhe alternativa e saktë, kur bëhet fjalë për shkakun kryesor të rrezatimit diellor që shpërndahet në sipërfaqen e tokës në mënyrë jo të barabartë, është për shkak të formës sferike që ka toka. Pra, ja, përgjigja e saktë. Pra, për shkak të formës sferike që ka toka. Amplituda ditore të mëdha të temperaturës së ajrit vërehen në zonën. Amplitud ditore, ndryshim i temperaturave, midis temperaturës së lartë dhe temperaturës së ulët, quhet amplitud ditore e temperaturës. Kemi në zonën ekuatoriale, në zonën tropikale, polare dhe mesatare.
Dhe alternativa e sakt është në zonën tropikale, ku gjatë natës temperaturat janë të ulta dhe gjatë ditës janë të larta. Pra kemi ndryshim më të madh të amplitudave të temperaturave të ajrit, pra në gjërësitë tropikale. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Pyetja, pra, për amplituda vjetore më e vogël e temperaturës së ajrit është në brezin mesatar, vazhdojmë, tropikal, ekuatorial, apo polar. Dhe alternativa e sakt është për brezin ekuatorial. Tu kemi ndryshim më të vogël të temperaturave, prandaj kemi amplituda vjetore më të vogla të temperaturave në brezin ekuatorial. Pyetja e dytë. Një vend ndodhet 1000 metra lartësi mbi nivelin e detit. Dhe temperaturat këtu janë 14 gradë Celsius. Po në nivelin e detit, sa janë? 16 gradë alternativa e parë, 19 gradë alternativa e dytë, 20 gradë alternativa e tretë dhe 18 gradë alternativa e katërtë. Temperaturat e ajrit ndryshojnë. Për çdo 1000 metra, temperaturat kur ne ngjitet zvoglohen ose ulen me minus 6 gradë Celsius. Kështu që alternativa e saktë në këtë rast, duke qenë se janë 14 në lartësim 1000 metra, atëherë do jenë 20 gradë Celsius. Është alternativa e saktë, pra temperaturat në nivelin e detit. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Lagështira relative është më e madhe në verë, në stinën e verës, është më e madhe në stinën e pranverës, është më e madhe në vjeshtë, apo është më e madhe në dimër. Dhe alternativa e saktë në këtë rast është në stinën e dimrit. Në stinën e dimrit kemi lagështira relative është më e madhe, kurse në stinën e verës është më e madhe lagështira absolute. Vazhdojmë. Zhvendosja e trupave nga lindja gjatë rënjes së lirë nga lart poshtë ndodh parasysh të veprimit të forcës magnetike të tokës, rrotullimit të tokës rreth vetes. Pyetja alternativa tjetër, formës sferike të tokës apo rrotullimit të tokës rreth të diellit. Dhe alternativa e saktë është rrotullimi të tokës rreth vetes, që e tham dhe në fillim. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Shpejtësia linare e tokës është më e madhe në ekuator, në pole, në rrathët polar, apo në tropik. Shpejtësia linare e tokës është më e madhe në ekuator. Pra alternativa e saktë është në ekuator, sepse ekuatori është të perimetri më i madh. Qendrat e përheshtme të trysnisë atmosferike, trysnisë lartë atmosferike, është në ishujt aleutine, është në ishujt azore, është në ishujt e Islandës, apo në Siberi. Dhe alternativa e saktë është në ishujt azore, ku kemi maksimume barike, anticiklone, pra kemi qëndrat të përheshme të trysnisë lartë atmosferike. Vazhdojmë. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Cirqet akullnajore formohen si rezultat i veprimtarisë shkatruese të erës, të lumenjve, të akullnajave, apo të ujrave nëntoksor. Dhe alternativa e saktë është që veprimtaria shkatruese e akullnajave formon cirqet akullnajore. Bën pjesë në rajonin e klimës tropikale. Ultësira e Mississipit, shkëdëtira e Gobit, tllaja e Patagonisë apo shkëdëtira e Kalaharit. Dhe alternativa e saktë është shkëdëtira e Kalaharit në jugun e Afrikës. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Njësia më e madhe e relievit fushor në Europë është fusha ruse, fusha e Lombardisë, fusha e Andalusisë apo pellgu i Londrës. Dhe alternativa e saktë është fusha ruse. Është pra ultësira ose fusha më e madhe në kontinentin evropian. Pyetja tjetër, në cilën nga zonat klimatike gjendet Shqipëria? Subpolare, mesatare kontinentale, subtropikale mesdhetare apo mesatare oqeanike?
Dhe alternativa e sakt është subtropikale mesdhetare, pra Shqipëria gjendet në klimën subtropikale mesdhetare. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Cili nga detet mesdhetare është më i ftohtë? Deti Jon, deti Egje, Tiranë apo Adriatik? Është deti Adriatik se ndodhet edhe më lart ekuatorit si deti Brëndshëm. Gjastinës së dimrit, në të gjithë Shqipërinë fryn erat e ftohta që quhen Juga, Mulani, Puhia apo Shiroku. Dhe alternativa e saktë është Mulani. Është një erë e ftohtë që fryn në Republikën e Shqipërisë. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Këndi i rënës së rrezeve të diellit në Tiranë në stim të ndryshme ndryshon për shkak të formës së tokës, lëvizjes së tokës rreth diellit, largësisë së tokës nga dielli apo lëvizjes së tokës rreth boshtit. Dhe alternativa e saktë është lëvizjes së tokës rreth diellit. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Cili nga gadishtë më poshtëm nuk i takon kontinentit e Europës? Krimea, Bretanja, Jukatan, Jutland. Dhe alternativa e sakt është Jukatani, që ndodhet në Amerikën e Veriut. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Cilat nga plajat e gadishtë të Ballkanit shtrihet në Danubin e poshtëm? Plaja e Transilvanisë, e Moldavisë, e Dobruzhës, apo plaja e Vlahisë? Dhe alternativa e sakt është plaja e Vlahisë. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Bregdeti detit Jon, në përgjithësi, është bregdet i tipit rjas, grumbullues, dalmat, apo abraziv. Alternativa e sakt është i tipit abraziv. Pra bregdeti Jonit është i tipit abraziv. Testin e plot do t'a gjeni në përshkrimin e videos. Mirupafshim.